Unë jam Sabri Murati, themelues i kompanisë Next Plus, njëkohësisht drejtues i kompanisë. Next Plus, pjesë e bordit industrial të Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit, zhvillon veprimet dhe aktivitetet e saja duke kontribuar në nevojat akademike të institucionit, duke u bazuar në eksperiencën dhe nevojat nga tregu i punës. Eksperienca dhe fushëveprimtaria jonë e Next Plus e zhvilluar në sektorë si Next Store, Next Solutions dhe Next Academy, do të jenë nektar i nevojave institucionale të vendit dhe veçanarisht i Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit të Universitetit të Prishtinës. Përvojat e Next Plus, e cilësuar si kompani e fushave inxhinierike, përkatësisht teknologjisë informative, ofrues i zgjidhjeve hardverike, softverëve inxhinierik dhe trajnimeve profesionale, është bazuar me punën dhe rezultatet e periudhës 20 vjeçare të zhvillimit dhe përshtatjes së vazhdueshme të kërkesave të dala nga tregu i punës, si dhe produkteve moderne dhe aktuale në kohë reale, të cilat janë të zhvilluara në baza nga të arriturat e fundit shkencore. Angazhimi ynë për të promovuar transformimin digjital brenda sektorit të inxhinierisë në Kosovë dhe Shqipëri është i dukshëm edhe Next Academy. Këtu ku ne e vëmë angazhimin tonë në praktikë, duke ofruar programe trajnimi dhe certifikimi për aftësim në përdorimin e softverit. Pra, shkathtësi digjitale që industria e inxhinierisë i ka më shumë nevojë. Next Academy është duke u bërë gati që së shpejti të lansojë edhe programe të reja të fushës së trajnimit, certifikimit, në strategji dhe menaxhim, duke rritur ndikimin tonë brenda tregut lokal dhe rajonal. Next Store, përpjekja jonë e parë, paraprakisht e njohur si City Computer, ofron një gamë të gjerë të produkteve nga brende të mëdha botërore, duke plotësuar nevojat e një baze të besueshme të klientëve, gjithherë në fokus të zgjidhjeve profesionale për nevojat e tregut të punës, të bizneseve, individëve, edhe pse jo të institucioneve për fushat e specializuara dhe me fokus të veçantë fushat e inxhinierisë së ndërtimit. Next Solutions mbetet në zemër të operacioneve tona. Tek Solutions ofrohet një spektër i gjerë i zgjidhjeve softverike, përfshirë softverët e familjes së Autodesk, Microsoft, CGS Labs, Radimpex, Adobe, Studio Arts e të tjerë. Të gjitha të përshtatura me kujdes për të plotësuar kërkesat e tregut të punës, përkatësisht industri, industrisë së inxhinierisë në nivel vendi. Me përvojën e krijuar, e cila është e gjerë dhe e thellë e sektorit, Next Solutions krijon zgjidhje të personalizuara të softverit për kompanitë, individët dhe institucionet, duke shtyrë kufijtë e shërbimeve të inxhinierisë. Si një audiencë akademike, është e rëndësishme të theksohet se Next Plus ka vlerësuar gjithmonë edukimin dhe ndarjen e njohurive. Është krijuar një marrëdhënie tejet profesionale me Universitetin e Prishtinës, më saktësisht me Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit, duke qenë pjesë e bordit industrial, në të cilin rast Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit është mbështetur nga ne duke mos hezituar në mbështetjen e zhvillimeve akademike përmes sponsorizimit të konferencave, punëtorive, ligjëratave të hapura, donacionin e softverëve profesional për nevojat e studentëve dhe stafit akademik të Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit. Përmes Next Plus, besojmë shumë në fuqinë e transformimit digjital si mjet për të promovuar efikasitetin, inovacionin dhe suksesin. Duke ofruar zgjidhje të përsosur nga Next Solutions për softverët e gjeneratës së fundit, ofrimit të produkteve të ndryshme përmes Next Store ose të nxitjes së zhvillimit profesional me Next Academy, jemi shumë të përkushtuar të jemi një partner i besuar për klientët dhe komunitetin tonë në udhëtimin e tyre digjital. Përkrahja jonë për UP-n, përkatësisht Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit, është e palëkundur, serioze dhe gjithnjë më e madhe. Pritshmëria jonë është e qëndrueshme dhe me padurim kontribuojmë në avancimin e partneritetit me të gjitha fakultetet e fushës që ne ofrojmë produkte dhe shërbime. Next Plus është më shumë se një kompani, është një partner i përkushtuar në udhëtimin digjital të komunitetit dhe industrisë së inxhinierisë në Kosovë dhe Shqipëri. Vizioni ynë shkon përtej rritjes komerciale, ne synojmë të fuqizojmë gjeneratën e ardhshme të profesionistëve dhe të kontribuojmë në komunitetin tonë. Historia jonë, aktivitetet dhe planet për të ardhmen janë një dëshmi e besimit tonë në fuqinë e transformimit digjital për të shtyrë efikasitetin, inovacionin dhe suksesin. Në thelb, Next Plus është një ekosistem i përkushtuar për të nxitur rritjen, inovacionin dhe talentin brenda sektorit të inxhinierisë, me një përkushtim të palëkundur për të mbështetur institucionet arsimore si Universitetin e Prishtinës.